fare, asnjë lloj. Ja kam thënë tani gjithë. Asnjë lloj llogarie. Ja kam thënë tani gjithë me tanin. Pesë herë më shumë bëj muhabet me tanin, pesë herë më shumë bëj muhabet me tanin, se sa të rri edhe të harxhoj kohën. Jeni jeni të lodhur. Ja, pse lodhje vetë. Mos përdor këtu shprehje ti. Po buri Briken, kam rolin e të ndjerë. Ore ty ty. Mos bëj këtu rolin e të ndjerë, se të takon ty. Dashuria. Dashuria fe. Ty të ka verbëru, dashuria fe. Viktimi e ti që të nxorri Brikena në nominime dhe ju erdhi njerëzit që na. Pa karakter, si kishë shumë atë Artan Kola. Kjo është, kjo është viktima. Pa karakter shkon Kjo është viktima. S'ke fajte. Kjo është viktima. Po. Ju njerëz pa karakter. Ndaj dhe sharjeve pastaj të rënda. Çdo njeri ka të drejtë të reagimit. Mos u mçefshi që mçef gjithë jetën këtu. Big Brother. Mos u mçefshi, se kshu jem mçefti. Kështu jem qef, çdo lloj momenti. Na bëj femra të radhë, ngele prapa femra, burrë që merresh me femra. Më fal, bëj pyetje. Po çfarë do të bësh? Çfarë do të bësh? Ça jeti? Burrë që merresh me femra. Po merr me femra. Burrë që merresh me femra. I po. ka Lena për dasma kur bën deklaratë po. për Nagu. Po. Shofin themu. Po. Gratë martume dhe unë martume. Është vërtet. Po. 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 S'du më vëlla. Turpin maje atje, ato që të shohin nga jashtë. Buri Brikenës. Turpin maje me ato që të shohin nga jashtë. Buri Brikenës. Ti e, po ti ishe ofendu ti. Po ofendohem unë që po. Kishe bo këtë lojë që po bo sot. Këtë këtë lojë që që ke bo 2 muaj e gjys. Po ti që ke. Ti janë tallë gjithë dynjoja me tyre. Janë tallë gjithë dynjoja. O buri Brikenës. O ti që je buri Brikenës. Jo, jo, viktimën. Po po. Po viktimën dhe për ta pa pa prajë, sa i turpshëm je. Ah, sa i mirë që je. Sa i turpshëm je. Pa pa pa. Brikena zbuloje fytyrën Brikena se do të shohin se e di që je pa fytyrë. Duhet të shohin Brikena, të lutem Brikena, zbuloje pak fytyrën dhe shife këtë burrin tat që the nuk ke burrë me u marrë me burrin tim. Ja ku është burri jot, e ke përballë burrin tat me tre ja. Mi thuj çik tashi, pse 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 thu tashi ti që nuk ke nuk a. Vjen turp me pa dikush të debatu për me të. Pse pse kështu vika turp ti? Pse vika turp me Briken? Ke fillu me qenë pa ftyrë fare tash i Briken, po e kupton që je pa ftyrë? A Briken? Ja ku është burri jot? Burri burri jot. Me me tre ja ku e ke burrin? A don ti më vajzë? Ta di që ja ku është ky burri jot dhe po i them e a falenderoj që ke kamerë. A ç'të do thotë kjo? E ç'do me thonë kjo? Bëre si dushe? O, faleminderit do kamera që jeni ju. Falenderoj që ke kamera. Po tjetër çfarë të bëj? Se për ndjekës. Ha? Për ndjekës femrave. Ah, Brikena, e more vesh që ai nuk është i denjë për qenë burri jot i ty, jot, sepse ai është frikacak. Është shumë i denjë, është shumë i denjë. Shumë. E ku e ke pa denjësinë e tij? Duke mashtru, duke më thonë mu që unë e kam gru Brikenën dhe duke morë historinë time familjare, duke krahasu me një dashuri fake që jeni këtu, ky është burri i jot.